shpalla nën grata në një kohë që unë kisha 8 vite pa asnjë kompetencë ekzekutive. Në një kohë që unë nuk kisha patur kur një akuz. Ai që sot është arkitekt kryesor i kësaj nën grata, siç e pohoi vetë Edi Rama, që unë e bëra fare, çrënjosa Berishën dhe mirë bëra, por le që e ka thënë vetë sekretari Blinken se janë raportet e qeverisë që janë marrë për bazë. Ai bënte fushat duke u thënë shqiptarëve që Berisha vetë s'është i korruptuar. U shpalla nën grata 3 javë pas përfundimit zgjedhjeve, të cilat unë thash kanë vdekur para se të hidhej vota në kuti. Megjithatë ç'bëra, e mbajta tërësisht personale. E hodha në gjyq në Paris, jo për të heqë vendimin, se sa për vendim i ndëruar zotëri, në atë post që je ke ti të drejtë të vendosish se kush duhet hyjë dhe s'duhet hyjë në vendin tënd, por për shpifjen në të cilat e ke bazuar vendimin. Ke shpifur dhe unë duhet ballafaqohem me ty në sallën e gjyqit. Me datën 20, po të rikthehej pak te ajo konferencë shtypi, 20 maj në Rovner, unë u kam deklaruar gazetarve se tashti unë do rikthehem. Nuk njof më tërhiqem nga vendimi im largim pa kthim. U them gazetarve që tani e tutje unë jam i hapur për çdo funksion në harkun kushtetues të këtij vendi. Çfarë synoj unë? Synoj që ju të zgjidhni me votën tuaj kryetarin. Cilin do kryetar që dëshoni ju, unë do të apranoj me kënaqësinë më të madhe. Natyrisht, a jam unë i hapur, plotësisht i hapur, po pse bëjun këte? Historia ka provuar se rikthimet kanë qenë shumë dobishme.